Pajisjet që do të mundësojnë për herë të parë votimin dhe numërimin elektronik në Shqipëri, Partia Demokratike i sugjeron KQZ-s të vendosen në qendrat e votimit të qarqeve Fier dhe Korçë. Pra kemi të bëjmë me dy zona të cilat kanë qendra të mëdha urbane, por kanë dhe zona rurale të cilat janë në një terren ndoshta edhe të vështirë, duke synuar që të bëhet një simulim se si mundet që të jetë ky proces, çfarë sfida është paraqit në vetvete, veçanërisht për sa i përket teknologjisë dhe logjistikës, në momentin që siç synohet të implementohet në masën 100%. Korça qëndron si variante dhe për socialistët, por në vend të Fierit propozojnë Tiranën si bashki, pasi si qark e t'i kalon numrin e zgjedhësve limit, ku duhet aplikohet kjo lloj teknologjie si projekt pilot. Ajo që është e dhënë sigurt është për shembull qarku i Tiranës është i përjashtuar për shkak të tejkalimit të 20% që është edhe tavani që përcakton kodi zgjedhor. Nga KQZ PD pret dhe nisjen e marrjes së masave administrative ndaj kabinetit qeveritar dhe disa prej kryebashkiakëve për shfrytëzim të administratës në zgjedhje. Me të njëjtin arsyetim, por dhe për shpërdorim detyre të njëjtë zyrtar u pa ditën në SPAK. Për sa i përket shkeleve penale, duhet që SPAKU si organ i ri vërë për para përgjegjësisë duke filluar nga kryeministri dhe deri tek i fundit që shpërdoron burimet shtetërore, por nga ana tjetër dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të ketë një rol aktiv për sa i përket sanksioneve administrative. Reagimi erdhi nga ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. O bardhë ziu, nuk të kemi faj ne që i shtojmë simpatizantët tanë, sepse nuk presim të vinë ata tek ne, por ne i vemi tek ata, ndërsa ju me në krye lul gjumin, duke pritur që të vinë njerëzit tek ju dhe jo të shkoni ju tek njerëzit, ngrini komitete e komisiones pastrimesh autodestruktive për të larguar me çdo kusht dhe me çdo çmim nga radhët tuaja ata që gjumashëve si ju s'ju binden, derisa të katandiseni me zero simpatizant dhe elektorat inexistent. KQZ mund të vendosë sanksione nga 10.000 deri në 50.000 lekë për titullarin e institucionit që përdor aktivitetin shtetëror për qëllime elektorale, sipas kodit penal. Kjo përbën vepër penale dhe ndëshkohet me burg nga 6 muaj deri në 3 vjet.